Me ju mush menja mujës nga qëtë dathën borë. I shkan shkuar njani musafir të një mik I veti në Rakinicë. I zoti shpis burë plak e kish pas një djallë emni mujë. Rrinë sa rrinë atë nocë, dikur bine flenë. Edhe muja nësohë me pleshtë. I shkon dimën I fort e mas një kohë pleshtë I kapë të ftaftit. Baba I thot birit: "O muj, që u kolle zjarmin se u mërdhin." "Rini se mirë jeni, e mos më qartë një gjumin," tha muja e slujti pejven. Pleshtë rinë pa bazon edhe paku. Dikur plaku I flet prap të birit: "Muj, që u kolle zjarmin se u mërdhin." Muja ndohet e qohet. Merë knatën e shy me ujë edhe atë pak zjarm që I shkon met në gjak. Kur e pa plaku që I shym zjarmin I tha: "Muj, një mahal babo boh prej teje." Musafiri kur e niu plakun e u çuditë po I thot: "Qish po I thuja ashtu? Këna shymi edhe atë pak zjarm që ka ke." "Re mos bazo, se të bën din muja edhe në rësh." "Qka din muja?" e veti musafiri. Me I mush menja mujës në që dathën borë e në lagë edhe me ujë.